Po, jo, edhe ky, do më ky ishte tepër, është tepër i friksuar dhe e them pa shaka, mu duk jashtë masë i friksuar, do më jo jashtë masë, jo i friksuar, ndoshta këtë vetë i mbaruar. Pra i friksuar është tjetër, i mbaruar. Pra e kupton që letrat janë kopsit dhe e kupton fare mirë që dumani ka çelësat e kashtës. Dhe duke e fut, duke shajt gjyra e dumanës, a i shajt edhe Amerikanin, pëse, me gjithë duman mrena. Po. U morë dhe Me Gonigal. McGonigal. E bërisot. McGonigal, ti nuk mund të shajt do të McGonigal, se McGonigal ka ardhë për interesat Amerikane këtu. Do më thënë, për Amerikën, Pa i lavdroj dhe Amerikanë të ndershëm. Amerikanë të ndershëm me zë po klasën prisë një punëtore, lavdratët e klasën, e Po klasën klasën punëtore punëtore amerikane. Qa në ka gjithë Këtu a se më kujtove, e në Roja nuk thoshe klasa punëtore amerikane, si përmë dhe amerikanët i kështë a fut gjithë një Po. fes. Se e dinte, gjithë si me Gonigal janë. Po. Tërshim, me Gonigal, që ti japim atë pasionimin, është hero, është në Amerikë, për punën që ka bo. Pra, nuk është se ka tradhtu interesën Amerikan. Mori në i lek, në A i ka mori i lek, mas i ka dalë në pension, për të bëj një x diçka, se di jam këtoj, një i rogë më tepër, dhe ajo mund tjetë më shumë sun politik ndaj ti, se sa këshu. Kurse punën, me goni gëllë, jo e ka bo në Shqipëri, sepse nuk është ai që ti thot Ilir Meta nga Skrapari filloi tallet me te, nga Skrapari apo nga Shqipëria vogël, apo qoftë edhe nga Ballkani. Jo, jo, po them apo nga Ballkani që është prapi vogël. Sepse edhe vetë Gjermania i kanë gatitu aty me McGonigal. Që ta kuptojmë se kush është me McGonigal. Me McGonigal janë interesat amerikane që duan me dënuar për X problem, por detyrën e ti në Balkan dhe në Europë a i e bëri e ka qatë dhe detyra me McGonigal në Europë dhe në Balkan që ta shpjegojmë është që të pastrote të gjithë investimet kineze investimet ruse nga këto vënde ku a i ka vënë këmbën ta shti mënyra se si a i mund këtë bërë lego shumë e thjesht një gjotë do të të fuzë dhe ty ke kjo lista apo të mjavës në i lekë mu Na, do më lodhja dhe gjobët e veta, që janë të lejushme për këto loj njëzish. Tonë, po mos kishtë bon nështë në e veprim ande nga Amerika për x person, këto legi ka halal i thonë ata. Po mos janë legë të punës, se dhja, në janë ato kafet që themi në, që i themi këtë në tonë, se i korruptum. Po punën e ka boj, punën amerikane e ka boj, dhe më thënë një, se ndryshe, do ishte tjetër loj gjuhën ndaj vetë ati. Me Gonigal. Dhe as Ilir Meta, as Edi Rama dhe as një tjetër nuk do munden as nga Balkan, as nga Skrapari, as nga Shqipëria e Vockël, as nga Balkani dhe as nga Gjermania të flasin për me Gonigal me gjuhën e Ilir Metës. Është e pa mundur. Sepse me Gonigal ka qenë politika amerikane, ajo tamam politika me kanë, sepse këto janë diplomat, këta që flasin lartë, ky është politika. Në Balkan dhe në Europë. Dhe në qofë se ka bërë në një gjë, Amerikanët kanë qefë që mos përmëndet shumë, kanë qefë që këmë mua betë në bëllët, edhe si kur e qenë, se e përdi, erdi sekretari shtetit, të tha, që është jenë bëllur kjo, tha, iku, tha, nuk, s'kan qefë të flitet, zakonisht për Tani, nuk skeletet mund flitet sepse, edhe njëherë, nuk mund flitet sepse McGonigal e ka bërë detyrën e ti dhe e ka bërë shumë mirë, për Amerikën. Pra është në regull me letrat amerikane, a i ka problemet e veta për x problem, dhe të gjithë to është politik shqiptare kjo, që ti u takon me McGonigal që i thu Edi Ramës, se, se Me Gonigal, është taj që është. Meral. Po? Ti e ndo që e këndjekur më saktë reagimin e Ilir Metës në këto ditë ka një lojë reagimit të çuditshëm të Çeku i Libruar. Edhe sulmi që bën për herë të dytë Amerikanëve, mbas për herë të fundit e bëri në parazgjedhjeve që thoshte unë të shkoj në malin me gropa, me gjuani aty me raketa. E më thetë thash, ndërsa sulmi dytë, ose vala, më mirë se nuk është një sulm, është në basë dy vjedhësh.
E ke ndjekur këtë sjellje ti apo s'të ka interesuar? Kam parë, jo, kam parë fragmente, po e di si është problemi. Sjellja e tij është shumë e përafërt me sjelljen e Berishës para kur u fut në hetim. Kështu që shoh të njëjtin retorik të përdorur, ajo lloj nuk e di si ta përshkruaj ta vonë në moment, pa ajo që kur e shef që ndoshta dhe laku po të ngushtohet pak edhe situata del po të del jashtë kontrollit, edhe kam ndjekur të njëjtën dëgjoj kur ai tha që spaku, un po hetoj spaku, diçka e tillë. Në, nuk ishte shumë gabim aty se dhe spaku ka ato problemet e veta, po mendoj është thjesht po kap çalloj diskurs politike të ketë në duar, siç është kjo që çaj Amerikën të bëj këtë të fajsoj të tjerët për situata aty që arriti pikë. Domethënë, ai ishte thjesht ishte një listë të politikanëve që po priteshin të hetoheshin, ai aty thjesht i erdhi rradha. Kështu që e shoh si një person që e ka pak lakun fytë dhe nuk A di sa më bën përshtypje mua, më bën përshtypje që të gjithë këta bëjnë le të themi shurdh me mezin, sikur nuk e dinë që gjithë ky shurdh vjen nga amerikanët. Po dhe, problemi është siç e dinë që vjen nga amerikanët, dinë dhe faktin që dorë që arritën veprime politike se s'po merrem me korrupsionin se nuk futem këtë pjesë, por dhe shumë veprime politike që ata kanë bërë ka pas dorë Amerika që është lejuar, është toleruar, kështu që ai bën shumë mirë që i përmend. Se ai e di qartë, ai është më i qartë në lojat ose prapa skenat politike se ne se të gjithë, kështu që kur i përmend nuk besoj i përmend kot. Marilo, e bërë ti edhe Berisha për shumë dhe shumë i kujdesëm, këtë përmënd Amerikanë të fare, ata ja bënë në ndyrë, ata gjetën stilin që tale në 4-8 mos bëjt do të aspazar, e shpallën në ngrata, për nuk i përmënd Amerikanët. Kjo vjen edhe nga eksperiencë, se të dy kanë eksperiencët ndryshme, dhe Berisha ka eksperiencë në vetë, dhe Ilir Meta ka eksperiencë në vetë. Ilir Meta është një skile, do më në atë që ka rritë Ilir Meta, së mund të arritë do të asnjë, dhe se ka rritë asnjë në Europë, do më me një OJF, si ajo partia Liris, më këtë të të morsh, dhe unë sa deputet, bosh gati forse dytë, do më këtë mund të bëj vetëm Ilir Meta. Qëfar mund të shofësh një formë tjetër, është që Ilir Meta thotë, okej, po i bëj 5-6 vjetë ose 7 vjetë burga, ku di unë se qarë. Edhe me që jam anti-amerikani parë, nëse kjo forcë bje, do më bje Amerika, jam unë ai që do më pështesni për të ardhë prap në qeveri, pra mund tjetë një goditje dhe e largët. E ti, sepse kemi të bëjmë me një kafsh politike. O, shjo, këtë do konkuroj zhgabonjën, do shkoj 200 vjeqën? Po, të shti, vajtë se si ka planet a i dhe se si gjërët për zhjëllon shumë të shpejta në gjithë botën, por që qëfar nga intervista që unë pash, nga jo klipet që unë pash ose nga gjua që ka i përdori, është kjo, unë jam në burg tani dhe kam është mlefi që kam dhe gjithë, sepse nuk kam mundësi lirimi. Pra, një person që e ka një farë shprese që dali pa fajshëm, të regohet më elekuent, të regohet mundohet që mos të godasi, më këptohet mundohet të tërheqi fije këtu aty. Kurse një person që e di që urë dhe ka arë nga dyku që a i do dënohet të hudhë për pjetë për plasë për tokë, atëhere është a i shpërthimi emocional që mund që shikojmë. Por në shpërthimin e ti emocional, ka hudhë dhe i zartë ose si më të unë të një, po, le të themi një zarë, ka majtë një asë dhe ka thonë që, okej, unë jam, po të shikosh, unë jam anti-amerikani parë politikë që dalë, sepse a i di fare mi që spaku në zgjodhi Amerika, dhe Dumanin vetë zgjodhi Amerika, pra, ishte kandidatura Dumanit bashkë me tjetër, në atë kohë folë që Edi Rama para pëlqente në më të qëmë këshuat të tjetër, nuk e di se kush ishte, se mbaj më ndajme në të një, kërë po zgjedhja. Pra dje që Dumanit pak të nuk ishte zgjedhja Edi Ramës, të e thanë gjithë. Jo. Dhe Amerika zgjodhi Dumanin. Pra... Madje mori pjesë vetë juri kim aty në... Pra,
Përplasja, pra, goditja ndaj Dumanit, ai nuk, si më thënë, emocione siva, e goditi direkt në Amerikën, ose e goditi pa emocion fare, në kuptimin që ju bëri thirrje pa fuqive tjera, që në qofë se unë vim për shtetë, unë jam e ju, jam Ruzë dhe Kinezë? Jam, po, kujdo, nuk e di. Ani jam anti-amerikani parë. Prusit më të parë, si që ka që ndikur e dhe të leku, i afrohet prusit më të parë. Bravo. Këshu që unë këshu e shikoj. Përveç të kuptohemi, mund tjetë dhe jo stabilizim mendor, sepse ajo përshumë hypja aty në trat të ekuilibrit, 75 vjeç edhe recito si ato të kopshit atë se port, hypja mbi port. Po hypja mbi port, am këto nuk është problem vetëm që hypja mbi port, sa i ky thoshte ky me kamerë, mos syp se do bish o Ilira, i thoshte jo se jam shumë e mylli edhe kat hall të madh. Am këto sepse është turpi që këtu që dëgjoj. Ti do rish me kamerë këtu se unë do vi nga mbrapa kësaj dhe mbaje këtu se do hypi ke shtylla, domethë që këtu është skandal komplet. Po nuk e mbyll këtu, hyp ke shtylla dhe i ve ato durët që, e mame në kohë për që në thoshin e gjatë gjenë, ve në bërë, identik. Do më thëmë, është një shfaqe, jo, ka, një shfaqe të tushme. Ka, është më tushme se imja që flasë me veta. Menoj unë.